Futbollisti i Paderborn Klaus Jasula ishte i ftuar në puntatën e të dielës në emisionin Ora Sport në Radio Televizionin Ora, ku foli për rikthimin e Bundesligës, debutimin me kombëtaren shqiptare dhe bisedën me drejtorin sportiv të Lazios Iglitare. Portali i njohur italian La Lazio Siamo Noi zbardh intervistën e dhënë nga mesfushori, ku Jasula identifikoi një fazë themelore të rrugëtimit të tij në kombëtare, pas miqësores Paderborn Lazio, që përfundoi 2-4 për Bardhekaltrin në 2019. Unë me siguri nuk do të isha thirrur nga Shqipëria nëse nuk do të kisha luajtur me Paderborn në miqësoren kundër Lazios. Tare më pa dhe donte të më takonte. Gjatë bisedës folëm edhe për ekipin kombëtar dhe trajnerin Reja, një njohje e tij e vjetër. Kjo ndeshje hapi rrugën time në kombëtaren shqiptare, tha Gjasula në Ora Sport, deklaratë të cilën reciton La Lazio Siamo Noi pikit. Gjasula pushtoi kombëtaren shqiptar në shtator të 2019 dhe nga ai moment është një zgjidhje e parë për trajnerin Edi Reja në mesfush.